të ca heqe dhe ca vëllës dhe Saljani është puna ime. Dekor? Pra, juve... Kjo ashtu si që dhe puna ime është t'ju kundërshtoj, se nuk është se vërteta fundore ajo që thuhet, do të them që nuk po kundërshtoj. Çfarë të vëllë dhe çfarë të heqë? Pa tjetër. Jo, unë thjesht po kundërshtoj. Respekto hapsirën e secilit. Unë them këtë gjë që e tha ora më parë, me shumë intuit, që të gjitha këto që thua ti, në qënë se janë të vërteta, dhe një pjesë e madhe të janë të vërteta, nuk do isha dakord për Durrësin e për sa gjëra të tjera, sepse nuk mund të fusim në një fest madh gjithë Shqipërinë. Duhet të dini spontanisht shqiptarët, për një sekund, vetëm në Shqipëri dhe në ca vende të pazhvilluara, janë partitë politike që thrasin protestat, dhe pastaj thonë, ja, këta jemi ne, ne dhe protesta jemi një të gjë. Çështja është që detyra ime përballë atyre që më shohin dhe që nuk janë pak, përpara atyre që më besojnë dhe që nuk janë pak, është të them të vërtetën, që të thonë më tepër përtej retorikës. Mundohem, ndoshta dhe gaboj. Por kjo është kryesore, sepse ti nuk mund të thuash mua që nuk ka betejë brenda Partisë Demokratike. Ja. Nuk mund të thuash mua që kanë ngjyra, nuk kanë ngjyra midis Berishës dhe Metës. Pse? Se shqiptarët janë aq të mund që sa ti shohin këto gjëra. Dhe kur ti thua që nuk janë, pra ti i bën apel atyre që të jenë të verbër. Dhe në këtë moment thonë, oh, Saljani, po pse na thua kështu? Ja ku janë gjërat? Pse na thua që s'janë? Pra ti themun, më është një politikë të e brezit tënë që du t'je sa më afër të vërtetës, jo sa më afër të përgjithsimit politik, apo të gjyëmi politik. Këtë kam unë, dhe unë të japë me faktet ty, sepse për shumë, nuk e di a e di ti, apo është publike, që ka padur një takim sekret, mi di se ke leta një bedet së një Berishës. E di? Ja. Nuk e di. Ja, po ta them unë. Shumë mirë. Ka burimet e mia, që ka qenë një takim sekret, mi di së Berishës dhe ke leta një bedet, për të bërë in extremis bashkimin, që ka dështuar. Pra, doktori, që është prisi jot. Po ka ndodhur kjo gjatë kohës së bisedimeve? Jo, 8-13 doktori, që është prisi i Partisë Demokratike dhe prisi jot. Jo, dhe kuptimi bën tentativa ekstreme, sepse një përçarje dhe ndarjen e partisë. Ti thua nuk ekziston. Rregull, nuk ka problem. Mund të thënë që ekziston. Do të ndajmë tani kohën. Të lutem, jo, mund tani mund të kundër vjet direkt, nuk ka problem. Tani ka një gjë. Spari një brez i ri politik dhe pa diskutim më takon mua, te ju nuk e presë. Unë mendoj që dhe ju jeni me mentalitet perëndimor, ju e dini që kjo gjuhë është gjuhë totalitare dhe papranueshme. Nuk ka një të vërtetë. Një të vërtetë ka vetëm besimi. Po edhe aty nuk ka shumë besime, ka, jo, jo. Ka gjithë se cili, jo, pra, këtu nda. Është teori filozofie, pra, koncepti, e ketë humbur si, e ketë humbur si. Ma lërë da themun edhe gjithë se cili, apo da themun që ka disa të vërteta. E vetëmja, jo, më jo. Ka vetëm një koordinat që është vërteta. Ja da përfundoj unë, se kjo nuk është shkencë exakte. Nuk ka të vërtet. Nëse unë them, ja, po ja u themu që ta kuptoj publiku për te spekulimit që bën ju. Nëse unë them që... Nëse unë them... Nëse unë them... Nëse unë them... Nëse unë them... Ti thua që ka disa të vërteta. Do ta lësh, ta përfundoj ora vetë. Jo, po nuk mund. Po mirë, më lërë ta përfundoj. Po mirë, po këtë vërtetë ti mirë, dil për dikoj ti. Na e vërteta Saljani, e vërteta Ali Be, e vërteta Berishës, e vërteta këtij. Po nuk ka problem. Të faleminderit, Xhej për bukën e përditshme që na jepni sot. Ju faleminderit për jetën që jepni në mënyrë të përjetshme njerëzve. Amen. Faleminderit. Faleminderit.